Po, pa tjetër, si që konfirmoj edhe tashme zyrtarisht policia Shkodrës, bëhet fjalë për dy viktima, ndërsa dy personet e tjerë ndodhen në gjendje të rëndë në spitalin rajonal të Shkodrës. Ajo që vlen të theksohet është që tashme në Shkodrë kanë rritur edhe forcat rrenea, të cilat po bëjnë kyçje në të gjithë qarkun e Shkodrës, kanë ngritur pika kontrolli ku po bëhet e mundur edhe për të kryer kontrolle në ambientet dyshuara ku mund të gjenden autorët e dyshuar të kësaj ngjarje. Policia po vjen hetimet për të bërë të mundur edhe dokumentimin e plotë kësaj ngjarje shumë të rëndë, e cila shpresojmë mos ketë pasoja edhe më tragjike pasi vjen që dy persona të jenë në gjendje shumë të rëndë shëndetësore në spitalin rajonal të Shkodrës. Cila është mosha e këtyre dy personave që sot janë monitorim të vazhdueshëm nga mjekët, pra Arlind Bushati dhe ndërkohë edhe qytetari tjetër me inicialet BB. Kemi ndonjë një informacion, Teodor? Atëherë, të paktën, Arlind Bushati është rreth 35-40 vjeç, jo më i madh, ndërsa personi tjetër dyshohet që tjetë rreth të 50-ave, personi tjetër i cili është i plagosur me armë zjarri teksa foltonte me automjetin e tij motor, i cili ka qenë kalimtar i rastit në vend ngjarje. Ndërkohë, Teodor, edhe si qytetar i Shkodrës, në këtë zonë, po të pyta pak më parë, po mundesh të ndërprisja në lidhje me kamerat e sigurisë dhe a ka një monitorim, pra ka një zotrim nga policia e shtetit dhe të asaj zone, pra të lagjes Dobraç. Përse mendojnë që është zgjedhur pikërisht ajo zonë për të kryer një atentat? A është një zonë në cilën ka goxha një fluks kalimtarësh, a është një zonë që... Po, në fakt, Flori është një zonë e cila është në dalje qytetit të Shkodrës. Nëse do të largohesh ke dy rrugë, është rruga nacionale që lidh Shkodrën me Hanin e Hotit, një pikë dalce përmes kësaj pike kufitare për në Malin e Zi, por gjithashtu është edhe rruga dalce për në bypassin e qytetit të Shkodrës, ku le të themi ka edhe një sër rrugësh të tjera, të cilat janë rrugë fshatit, të cilat mund të përdoren nga autorët të dyshuar kësaj ngjarje për të humbur gjurmët dhe për të mos u kapur nga forcat e policisë. Por është ende e paqartë, le të themi, arsyet e kësaj ngjarje, por siç e thash edhe më parë, dyshohet nga policia që të jetë pista kryesore e hetimit të jetë ajo përplasjes mes bandave. Ndërkohë, përplasje mes bandave, por nuk dim, deri më tani nuk kemi asnjë gjë në lidhje me autorët, Teodor, pra me autorët të cilët kanë kryer këtë atentat. A kanë qenë ata me një automjet, nëse dëshmitarët kanë folur diçka, ata të cilët pra nga është marrë njoftimi për këtë ngjarje, janë dëgjuar krismat, kanë qenë qytetarët rreth rrotull që kanë njoftuar policinë dhe autorët kanë qenë me automjet, kanë qenë me motorciklet, kanë qenë në këmbë. Si që fola pak më parë, se të konë asaj që dyshohet ke qenë edhe dinamika kësaj ngjarje, bëhet fjalë për një automjet i cili ka ndërprerë rrugën dhe i ka ndjekur duke qëlluar në drejtim të automjetit me cilin të lëviznin Hamza Lici dhe Arlind Bushati për më shumë se 100 apo 150 metra duke qëlluar me armë zjarri Kalashnikov në drejtim të tyre deri në momentin kur automjeti është ndalur në një avulli shtëpie për të qëlluar më pas edhe në atë ambient dhe më pas të largohen me automjetin e tyre në drejtim të paditur. Si pasojë të shtënave me armë zjarri, kanë mbetur i vdekur edhe një grua e cila lëvizte në një mjet motor së bashku me bashkëshortin e saj, i cili ndodhet në gjendje shumë të rëndë shëndetësore në spitalin rajonal të Shkodrës. Kjo ka qenë pak a shumë ajo dinamika e ngjarjes shumë të rëndë këtu në lagjen Dobraç të Shkodrës, Flori. Në qartë, ndërkohë, Arlind Bushati, cilat janë informacionet që kemi për të dhe për familjen gjithashtu Bushati? Informacionet që kemi për zotin Bushati është djali i kandidatit për kryetar bashkie në Shkodër, zotit Gjemal Bushati, i cili ka qenë më parë edhe kryetar i këshillit bashkiak të qytetit të Shkodër. Gjithashtu, faktën si pas dënave që kam, Arlind Bushati është tentuar të bëjë edhe atentat më armë zjarri në qëndër të Shkodrës, në pedonale, jo më shumë se një javë apo dy javë më parë, por fatmirësisht kjo atentat duket se ka dështuar dhe për hirës vërtetës është pak e pa besuash me mënyra se si ka ngelur pa raportuar një gjë e tillë, pavarësisht se janë shkaktuar momente paniku në qëndër të qytetit të Shkodrës për ato qaste, pasi në momentin që ka ndodhur kjo gjë, ka pasur, le të themi, një prani shumë të shtuar të personave në këtë zonë, të cilët, le të themi, kanë kaluar pamje dhe momente shumë të frikshme,
për disa çaste ka qenë pas dite dhe në një nga ambientet e lokaleve po bëhej dhe muzik live, ku më pas personet pa identifikuar dyshohet që janë afruar drejt tij dhe kanë tentuar që ta çellojnë, por faktën sipas atyre që kanë rrëfyer pjestarët e tjerë të, që po qëndronin e të ambient, arma nuk ka shkejhur dhe personi ka rritur që të largohe duke shpëtuar kështu. Për këtë rast, policia Shkodrës në fakt nuk është mjaftuar me një komunikat të përgjithshme, por pa dhënë detajet e tjera nëse janë identifikuar autorët, apo le të themi ka pasur një dokumentim të plot të kësaj ngjarje. Pra, po flasim për një ngjarje të një jave apo gati dy javësh më parë, le të themi në këto 12-14 ditët e fundit, ndërkohë nuk kemi as autor të kapur për ngjarjen e mëparshme, por një shënjestër siç ka qenë Arlind Bushati, po më thoje i biri i kandidatit për kryetar bashkie Xhemal Bushati. Kaq mund diet. A pra, nëse është hetuar kjo ngjarje apo jo, dhe nëse ka patur finalizim, nuk kemi asgjë zyrtare nga institucionet, pra nga policia e shtetit, në lidhje me ngjarjen e mëparshme të Bushatit. Fakt pyeta dhe më përpara nëse mund dyshohet që ka qenë ai shënjestra apo ka qenë Hamza Aliçi, por sigurisht kjo ndoshta nuk të takon ty që të më japësh një përgjigje, po ndoshta vetëm duke lexuar ato çfarë kemi ne si informacione nga ana gazetareske, Teodor. Po, nëse peshojmë ato që ka ndodhur, pa dyshim nuk kam asë më të voglin dyshim që dysh. Nëse janë këto dy pista, objektivi këti atentati pa dyshim dyshohet këtë qënë Hamza Aliçi, për shkak dhe të shumë pikave të cilat përmënda pak më parë, ndërsa për të hetuar dhe për shpresojmë që të shpëtojë dhe për të marrë në pyetje mbetet edhe Arlind Bushati për të mësuar më shumë rreth kësaj ngjarje të rëndë. Policia po vjen hetime të Flor dhe me rënjen dhe me kalimin e orëve duhet të thënë që ato po kthyen kamerat e sigurisë të gjithë zonës përreth për të bërë të mundur për të mësuar edhe lëvizjet e mundshme të autorëve dyshuar të kësaj ngjarje. Deri në këtë moment nuk kemi asnjë detaj ndaj tyre, por po vjen hetimet dhe pritet që më vonë në orët më vonë pritet që mund të kemi edhe një komunikim zyrtar nga drejtoria vendore e policisë së Shkodrës në lidhje me atë çfarë ka ndodhur mbrëmjen e sotme në ngjarje në lagjin Dobraç, një nga ngjarjet më të rënda të viteve të fundit në qytetin e Shkodrës. Ndërkohë, edhe një detaj tjetër, pra Arlind Bushati, 32 vjeçari, pas atentatit të datës 10 tetor, me sa po përpiqesha të rikujtoja edhe pak për ngjarjen, pra pas ngjarjes së 10 tetorit, a ka patur ai ndoshta ka qenë në kujdesin edhe të policisë, pra në mbrojtje apo ndoshta në mbrojtje personale? Pse pas këtij atentati ndoshta ka pranuar që të jetë në një gjendje kaq të pasigurt apo nuk ka patur frikë dhe dyshime për atentatin e tij të datës 10 tetor? Flar, më lejo të them që Arlind Bushatin e kam takuar edhe ditën e sot me mëngjes, nuk ka pasur, le të themi, nuk kam parë që të ketë pasur ndonjë frikë të ruaj, ka qenë e ke takuar sot në mëngjes të qytetit të Shkodrës, pra ai nuk ka qenë një tip patjetër, nuk ka pasur asnjë, e kam po jemi e kam tak, le të themi, e kam parë në qendër të qytetit të Shkodrës, nuk ka qenë duke mbrojtur në ambientet që kanë ndodhur, që ka qëndruar zakonisht, pa. Dhe nuk ka pasur asnjë, le të themi, arsye të paktën nga ajo çfarë duke për të ruajtur apo t'i ruaj dikujt. Por siç e thash, ajo që dyshon më shumë edhe policia e Shkodrës bëhet fjalë që le të themi objektivi i këtij atentati padyshim duhet të ketë qenë Hamza Aliçi. Mirë, faleminderit shumë Teodor që ishe në këtë lidhje dhe na bëre një raportim. Kishim njoftimin zyrtar të policisë i cili erdhi në këto momente në lidhje me dy persona të cilët kanë ndruar jetë nga ky atentat në lagjen Dobraç, dhe dy persona të cilët janë në monitorim nga mjekët, një qytetare thjesht dhe në fakt gjithashtu një 32 vjeçar i cili është i biri kandidatit për kryetar bashkie në Shkodër Xhelal Bushati, po ndërkohë nga ana tjetër me plak të rënda urojmë që të ketë një shpëtim ndoshta nga ky situatë vështirë shëndetësore, edhe si dëshmitari i kësaj ngjarje në fakt për treguar diçka më shumë në hetimin policor. Do të ndalemi pak të aktualiteti i shoqërisë tonë për të ngjarjes aktuale dhe të krimit që kishim pak më parë. Do të flasim për protestën. Dy protesta paralel. Një protest e së djathtës e cila ngrinte megafonin edhe sigurisht bënte thirrje patjetër për një sër kauzash, dhe një protest tjetër, ajo e pensionistëve, të cilët kërkojnë rritjen e pensionit të tyre. Do t'i diskutojmë pas pak dhe më pas do ju prezantoj edhe deri në fund se çfarë do të kemi në programin People. Shkëputemi.